kryzojnë Ilir Shaqirin pasi puthi vajzën e tij në buzë. Ilir Shaqiri është pa diskutim një nga lojtarët dhe pretendentët për të fituar garën mes banorëve të Big Brother VIP. Një nga surprizat më të bukura gjatë spektaklit të kësaj të shtuni ishte dhe takimi i balerimnit Ilir Shaqiri me vajzën e tij Emily. Mes lutësh dhe përqafimesh ata u takuan duke patur mundësi për pak minuta të shmalleshin me njëri tjetrin. Ndërkohë gjatë takimit në një moment Iliri puthi në buzë vajzën e tij dhe si duket ky gest nuk i ka pëlqyer as pak ndjekësve. Menjëherë pas puthjes komentuesit shpërthyen me kritika kundër balerinit në rrjetet sociale.